Policia e Sarandës ka nisur hetimet për vdekjen e 22-vjeçarit Armando Kazma, i cili humbi jetën, pasi e zuri poshtë tenda e kalçetos gjatë stuhis. Hetuesit po kryen vlerësimet e kushteve të sigurisë të mjedisit sportiv ku ndodhi ngjarja. I riu ishte duke luajtur futboll me shokët, por u zu poshtë nga hekurat anësor të rrethimit të kalçetos, të cilat u rrëzua nga stuhia e shiut që përfshiu qytetin e Sarandës. Ngjarja e rënë ndodhi rreth orës 20:40 të mbrëmjes së të hënës, ndërsa kjo është hera e parë që uniformat blu të qytetit të Sarandës nisin hetimet për një rast të tillë.